Unë jam Flamur Shala nga firma Fokus Strategie, kem ditën e premte të 7 janar 2022, detyra numër 16A. Dhe këtu kem këtë formë. Kem një 4 këndsh, me zhëndësin x, dhe këtu i kem një gjendësi prej 3 dhe gjithashtu ka poshtë ndahet në këtë form nalëtësia është gjithashtu x du me thonë qenë ka një kvadrat dhe këtu nalëtësia është 4. Kjo këtu është sipërfaqja 1 edhe kjo poshtë është sipërfaqja 2. Të pyetja është se çfarë forme ka sipërfaqja 1. Për me kalkulu sipërfaqen 1, ne e dim se kjo pjesa këtu apo e shkruajmë kështu. Kjo pjesa këtu, ngjarja e formës, në më dhëmë kjo së përfaqja 1, natësia është x minus 4. Ndërsa gjëndësia është x minus 3. E pra së përfaqja 1, e ka këtë formë, x minus 4, natësia minus gjëndësia, x minus 3. Analëtësia, lartësia, multiplikuar me gjërësin. Dhe kjo është pëstaj, x 4, minus 3x, minus 4x, plus 12. Dhe kjo rezultat në x 4, minus 7x, plus 12. Kjo është formula e përgjithshme. Tani, nëse e njohim x-en, jemi në gjendje dhe me kalkulu sipërfaqen 1. Në rregull.